Fushata e Ministrisë së Mbrojtjes për rekrutimin e Akademisë Ushtarake dhe ushtarët e rinj kanë pritur në Durrës. Mesditën e së enjtes në sheshin Liria të qytetit bregdetar, forcat e armatosura shqiptare kanë prezantuar gjithë gamën e tyre ushtarake. Me fokusin tek të rinj dhe të rejat, qëllimi kësaj fushate ka qenë ndërgjegjësimi për të orientuar drejt Akademisë Ushtarake, por dhe kryerjes së shërbimit ushtarak. Forcat e armatosura ndanë në shesh informacionet të detajuara se si të rinjt mund të bëhen pjesë e ushtrisë, duke treguar avantazhet, por dhe prezantuar pjesë të armatës ushtarake, toksore e detare, foto nga misionet paqëruajtse e të tjerë. Denisa Pollumbaj, majore, u shpreh për mediat se interesi që të rinjt dhe të rejat e Durrësit kanë treguar për këtë prezantim ka qenë i madh. Atëherë, të gjithë të rinjt e të rejat, të cilët kanë mbaruar shkollën e mesme dhe nuk janë më shumë se 22 vjeç, mund të aplikojnë nëpërmjet portalit UAlbania për të bërë pjesë Akademisë së Forcave të Armatosura. Ne kemi 3 dek: shkenca e komunikimi, marrëdhënie ndërkombëtare dhe teknologji informacioni. Që në momentin që ata pranohen për të qenë pjesë e Akademisë së Forcave të Armatosura, tarifa është zero, librat janë falas, fjetja, ushimit, e gjithçka është ofruar nga forcat armatosura. Gjithashtu, çdo student, në momentin që bëhet pjesë e Akademisë së Forcave të Armatosura, jo vetëm brenda vendit, por edhe në akademi që ne ofrojmë jashtë vendit, është i trajtuar me pagë dhe me sigurime. Domethënë, në momentin që ti bësh, plotson moshën për që në pension, këto do të quhen vite pune. Pollumbaj theksoi se në veçanti vitet e fundit, interesi i vajzave për të bërë pjesë Akademisë Ushtarake dhe ushtrisë është rritur. Nisur nga eksperienca e saj, ajo theksoi se ndonse sfidat për të qenë pjesë e ushtrisë janë të mëdha, por balla arritjeve gjithçka i avlen. Është një interesim që me të vërtetë na impresionon sepse është gjithmonë në rritje, jo vetëm për të bërë si ushtari forcave të armatosura, por gjithashtu edhe për të bërë pjesë e Akademisë së Forcave të Armatosura që ne kemi këtu në Tiranë, por edhe për akademi që ne bushtat për ne që ne ofrojmë për të rinjt jashtë vendit. Ajo shpjegoi me detaje se çfarë ofron Akademia Ushtarake Shqiptare. Vitet e fundit në shojnë një tendencë në rritje të femrave të cilat duan të bëjnë pjesë e forcave të armatosura. Ky numër varion nga 13 deri në 15% e numri total të atyre që aplikojnë për të bërë pjesë e jona. Janë 439 vendet lira për Akademin Ushtarake, aplikimi për të cilat ka nisur dhe përfundon në muajin prill.